Që luftun fort, pat edhe Argentina shumë probleme, pat probleme të jashtëzakonshme, po këta që e krahasojnë talentin e Maradonës me të Messit, ai Maradona këto skuadra për 20 minuta i rrëfke. Që nuk ka pas jetë gjatësi, që ka pas telashe tjera, Messi e ka jetë gjatësin, po për talent, për lider, për kështu, Nuk krahasohen. Absolut nuk krahason, nuk krahason fare, fare, fare hiq. Me thonë. Bile menoj që Ronaldo fenomeni është vend dytë, Messi janë tretin, ti tatu që po do me bo, me kvalitet. Pajtona me ty. Ja, me kvalitet. Me kvalitet e Me s'pajtona me ty. kvalitet. Prit, prit, me Okej, kvalitet. drejt mos më pajtu. Po, dhe Ti mos drejt mos mu pajtu. Unë e Dash kum me pa- unë e statistika kum- në poshtë unë e kum Messi, pa- dash me talent, dash me Statistika krejt. tani këshirni, unë e kum pa Maradona që ka marrë Kupën e Botës, kum pa Ronaldo që ka marrë Kupën e Botës, e kum pa Messi. Jo veç Messi e manin men. Jo, e Edhe kum pa te edhe Ronaldo një Ronaldo, kon të edhe vogël. Ronaldo kur e ka mujt Gjermaninë 2-0 Sa në vjet i ke finale. pas? Sa vjet i kam pas qëlli vetë, ko 2006, a kon? 6 vjet, sa i ke? 2006, në para 20 vjetë, 16 vjet i kam pas. Jo, po, 2002 ke kon i madh. Ke kon i madh. 14 vjet. 2002. Po, 14 vjet. E moj merë mëre shumë mirë. Ama talenti i Ronaldos me Messi në ka kogja dallim. Po Për menim temin, o menimi jot është Ronaldo i mos që ma i mirë, për menim temin është Messi. I jashtëzakonshëm, ndash në pasim, ndash në driblim, ndash... E me Maradonën? Maradonën s'e kom po. Veç në për video që a kom po në.